Sekretari Ministrisë për Kosovën në qeverin Serbe Oliver Ivanovic nuk përjashton shton mundësin që zgjidhja e afruar nga plani ahtisarit jetë një zgjidhje mundshme për veriun e Kosovës. Në një intervjis për gazetën koa ditore, Ivanovic deklaron se qdo zgjidhje për veriun do të pranojt, vetëm me pajtimin e Beogradit. Dyshoj që iniciativat e një anshme nuk mund të pranojnë. Rruga e vetme për zgjidhje në shdialogu për versioni për fundimtari marveshjes duhet të vi nga Beogradit, deklaroja i. Ivanovic shprejt gjithashtu se është vështirë të besohet se adresimi qështjes të Veriut të ndodhë me njëherë pasë zjedhjeve në Serbi, ashtu si kurse kanë paralemruar diplomatët e huaj. Qështje e veriu është një qështje e hapur dhe ajo do tjetë në rend të ditës vetëm atëherë kur të dy palët të jenë të gatshme, Thekson Vanoviç, në intervisten për Gazetën Kosovare.